Në 25 vjetorin e grevës së urisë së studentëve dhe rrëzimit të bustit të diktatorit Enver Hoxha, një nga protagonistët e asaj lëvizjes, Blendi Gonxhe, jep dëshmi të atyre momenteve që rrëzuan përfundimisht sistemin komunist. I ftuar në emisionin e mëngjesit të Reze Dielli, Blendi Gonxhe kujton se greva e tyre nisi në datë 18 shkurt, për të përfunduar në 20 shkurt pas rrëzimit të bustit të diktatorit. Sipas tij, greva u zhvillua në kushte shumë të vështira psikologjike, ku madje dhe vetë Partia Demokratike ishte pengesë për zhvillimin e saj. Ne ishim shumë të bindur që ajo bëhej vetëm pa lejen e Partisë Demokratike, pa lejen e partive, sepse po të kishim marrë leje partive nuk do bëhej greva urisë. Kemi pas mbështetje të veçantë nga individ, nga Gramos Pashu, nga Arben Imami, nga disa individ brenda Partisë Demokratike në atë kohë që ishin të rëndësishëm, po themi Partia Demokratike, por ata sapo kishin filluar betejën e tyre për protagonizëm në atë parti ku ishte vështirë të bëje një karrierë prej protagonisti që nga koha e marrjes partisë nga Sali Berisha, dhe kishim mbështetje edhe nga Zemajdari, po themi si individ, po si Partia Demokratike, ishin kundër dhe mund të them se ishin më të shqetësuar ndoshta edhe se vetë socialistët në atë periudhë. Edhe pse ka kaluar 25 vite nga rënja e bustit të Enver Hoxhës, sipas Gonxhes ende në politikën shqiptare fatkeqësisht vijon të jetë gjallë mentaliteti i diktatorit.